Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. E papritur, Gjesti nis një kapitull të ri në jetën e tij. Ja për çfarë bëhet fjalë. Pas fitores në Big, Gjesti nuk ka humbur kohë për të hedhur hapin e radhës në karrierën e tij. Ai ka nisur zyrtarisht një kapitull të ri në jetën artistike duke u bërë pjesë e labelit të njohur SGM Management. Lajmin e ka konfirmuar vetë labeli përmes një postimi në rrjetet sociale, ku e prezantojnë Gjestin si anëtarin më të ri të familjes së tyre muzikore. Jemi shumë të lumtur ta mirëpresim në ekipin tonë, thuhet në njoftim duke lënë të kuptohet se bashkëpunimet dhe projektet janë afër. Me një identitet të veçantë dhe prani magnetike që e karakterizoi gjatë gjithë qëndrimit në Big, Gjesti duket i vendosur ta shndërrojë famën televizive në sukses muzikor. Fansat tashmë po presin me padurim se çfarë do të sjellë artisti në skenën shqiptare dhe SGM premton se pritja nuk do të zgjasë shumë.